Ndonë se është e prashikuar që me ligjë arginaturët të mbrohen këto të fundit jo vetëm që nuk po mbrojnë, por po degradojnë dita ditës, e tilë paracit dhe gjëndja në arginaturën e kirit këtu në periferi të qytetit të shkodrës. Në ishim ditën e sotme me kamerën tonë për të bërë një vëshgjim për gjatë gjithë arginaturës, dhe ajo që i në nësy është degradimi në disa vende i saj. Ga na tjetër, pushtit i vendorë, është në djeni të kësaj situate, deri tani, nuk që kanë dikuar në dëmtimin e kësaj arginature, dëmtimi më rënd, po i bëhet nga vetë dora njërjut, janë banor të zonës të cilët hedhin betje inerte dhe mbetje urbane për gjatë gjithë arginaturës. Gjatë viteve të fundit, shirat e rënd dhe prurjet e shumë të të lumit kjerë kanë bërë që të dëmtojt pjesërish një nga prita të ansore të lumit duke shtuar rëzikun e erozionit në këtë zonë. Disa pjesë të arginaturës kanë përmfunduar në lumë, Ajo shërben për të mbrojtur nga përmbytjet fshatrat, bardhaj, i kuqe, vukatan, po dëmtoj që du jo vetëm nga cilësia dobe të punimeve që është bërë, por edhe nga dora njerëzve të pa përgjeshëm. Ga na tjetër për balë kësaj situate të gjithë institucionet përgjeshë se tregonin diferente, edhe pse e din që dëme që mund t'i shkaktoj lumi kjerë banesa mund të jenë të pari kuperueshme, ndërko arginatura vazhdon që të përdoret si landfill me turinash. Në fakt, kur mendon këto pamje, janë vërtet skandalozi ku mbetit lullzojnë qdo dit. Pamjet tregojnë se si banorët që jetojnë për rreth tregojnë të, të papërgjegjshëm. Prej vite shfitet për devijimin që ka besuar Lumikir, zgjerimin e shtratit të këtij lumi apo lë shkatrimin e masë të konsiderueshme, megjithatë askush deri tani nuk ka marrë asnjë masë për të frenuar këtë fenomen. Prej ku është specialistët kanë dhënë alarmin për abilitimin e argjinaturës së lumit Kir pasi në të kundërt një çarje e saj do të sillte pasojat e paparashikueshme. Argjinatura e lumit Kir është rreth 5 km e gjatë dhe është dëmtuar së tepër mi si pas viteve 90 djetë. Si pas specialisteve reshjet e shumë të të rëna vitet e fundit, kanë bërë që ajo me shumë vështërsi të i përbaloj prurjet e lumit kjerë.